Është ndër stacionet më të frekuentuara në Prishtinë. Në mungesë të një pritoreje, qytetarët po përdorin hijen e dronjeve për të strehuar. Më të moshuarit përdorin trapën e rrymës për të mbështetur në pritje të ardhes së transportit urban. E disa të tjerë kanë gjetur një vend edhe për të ulur. Ka një vit që në stacionin e njohur si të Xhamia e Llapit është hequr pritorja për të mos u zëvendësuar më me një tjetër. Ulësja ka qenë, po është hir. Kur janë gjithë të plaka këtu, e kanë prej me Brusali, se kanë qenë kambjen e kanë hjek, dhe ma nuk e kanë këthyën. Apeloj të shërbimet për kasë komunale që të kthejnë ulësën këtu ku ka qenë. Sepse aja është prodhëtar, nuk e di a ka aja e vret në dërgjegja ato shërbime që nuk vine me këshyrë që shënë pleç e njerëz me pateris ato prit në kompë, s'kan ku ulen, e njerëz smut e me thmi e plaka të prit në kompë. Kjo është në nënshmim i madh për shërbimin për kasë komunale. Esahet Hasani thotë se po e kanë shumë të vështirë pritje në këmbë. E është pritëm sa duhet që s'ka karika, s'ka kërgjo. E u konë për pari në konë të karika pak, edhe aty i ka një ekret, për mos mu i pëngu këty në mrena, i ka një ekret, u ka në ratë e me draft, pensioner i shmuti njerë kush në dyja që të komë në etpik, dhe ti bjetë ligë, i të bjetë tërë. A bërë kështu, Allah i le prezentën kryetarit komunës, dhëtë me pasë venat komunës, plus dhëtë me bëmërashi i kretë dhëtë me pështetë mungrit, atë e s'na zenë komunë më pështetë, ne që disa në apo vakisht i fare. Ka disa vjetë që Prishtina ka pasur kontratë për vendosin e pritoreve të reja. Kjo kontrat ka skaduar në fillim të këtij muaji dhe shumë vende në Prishtinë vazhdojnë të jenë pa pritore. Drejtori i shërbimeve publike, Bekim Brestovsi, thotë se janë duke shikuar mundësinë e duhur për një kontratë të re për furnizimin e të gjitha stacioneve me pritore. Po është një problem në vejhte, bëhet fjalë për një kontratë e cila është që shumë vite, po është kontraktu një operator ekonomik i cili fatkecisht nuk kam rri me realizu në ko, sepse po t'ishte realizu në ko, dhe doj kryej edhe para mandatit të kryetarit Roma. Ne kemi bërë maksimumit për ta dinamizu, sa do pak çështjen e ndërtimit të pritoreve. Kontrata fatkecisht edhe është e skaduar tash që nga muaji tetor, do të ka skaduar edhe kontrata, kështu që po më duket që nuk do mbetet version tjetër përveç se ti procesojmë një procedurë komplet të ri për pritoret e kryeshtetit. Ndërsa për kontraktorin paralajmëron dëshkime. Natyrisht që të gjitha ato masat ndëshkimore të cilat janë parapara pastaj me kontratë do ndërmirren, tërheqja e sigurimit të tenderit dhe ndoshta edhe penalti tjera, po po them kjo mbetet me opaqë çfarë është e precizuar në kontratë, sepse kjo kontratë është shumë kohë e lidhur para marrësime mandatit të drejtorit, po edhe para marrësime mandatit të kryetarit Roma, sekretari kryeshtetit. Por vetë kompania Selmans Network thotë se vonesat kanë ndodhur për shkak të ndryshimit të modelit të pritoreve pas nënshkrimit të kontratës. Na jemi të implementu, prapë nuk ka pas problemit të dinamika së kënë kostoja, masi kemë fillu me implementu. Ka pasim plët lokacione, modeli ri ka problem të hapsirës, së është me është maj malë. Për me pasi qartë, 4 metra gjysë në kodë modeli vjetër, modelet e reja jënë 9 metra, 2 gjëmsi. Tash, në qëtë rase, gjepat që ti thërna, dhe ndalje dhe autobusave, në më thonë një në kodë ngusht, pa sa jo dashë në plëtsu, plët legacione jënë bëllë gjepat, na nuk e mëjtë me bo vendosin, pa u kry që kjo procedurë. Me gjithë se ka përfunduar kontrata, drejtore ekzekutivi kësaj kompanije, Betim Selmanaj, thosë se ata janë duke vazhduar me vendosin e pritoreve të reja dhe deri në dhjetor do t'i përfundojnë të gjitha ato që parashihen me kontrat. Ta shemi të shku shumë ashtë pejta dhe të më dhënë komplet qendra, 50 lokacione përfundohen
si pas kozgjati o sërej deri me 320 vjetor. Së fundmi është vendosur pritorja e ri afër katedrales për derisa kompania premton se do të bënë çmos që sa më shpejt edhe stacioni tek xhamia e Llapit të bëhet me pritore. Sot janë bërë pikrisht një muaj nga fillimi